Nuk dihet nëse efektin do ta ketë sikur në reklam. Por nga një krem të till, kundërudhave e përfituan të gjitha nëmpunset gra të administratës komunale të Fushë-Kosovës. Ato refuzuan që si dhurat në ditën ndërkombëtare të gruas të marrin lule, por kërkuan diçka që ndikon në parandalimin e plakjes. Çdo 8 mars ato kanë marrë lule prej komunës, por kësaj herë ka qenë, do thot, vullneti tyre që zgjedhin artikullin që ato dojnë. Dhe nuk ka qenë zgjedhja e një ose dy ose një grupi të vogël, po them se gjithë stafit të grave të komunës. Si pas kontratës që kushtoj rrëth 1.000 euro, komuna ka bler 100 krema për fityr antirudh, si edhe po ka qëtonik. E qytetarët po e vlerësojnë si të qëluar këtë dhurat. Menoj që mirë është, qka të që ti dhurash, i tregon respekt. Ti lishja ka thonë, sa ka pas mësi. Gjithashtu, për këtë 8 mars, gratë kanë punuar vetëm deri në orën 12 dhe jo si zakonisht deri në orën 16.